Është një rrezik, është një frik. Patjetër. Ky mund të jetë një ky mund të jetë momenti më i mirë për të çuar përpara antishpifjen që s'arritën dot? Patjetër, sepse ç'është dezinformimi? Dezinformimi është shpifje. Po, sigurisht. Kështu që është një formë e ambalazhuar me porosinë e partnerëve, e standardeve të BE-s, çështje sigurie në të cilat gjithmonë kur ka çështje sigurie disa liri edhe mund të sakrifikohen. Është ky rrezik, sidomos në qoftë se kjo gjë shtrihet ose jo shtrihet, por përfshin edhe këtë dezinformimin e brendshëm. Ka pas përpjekje të legjislativit dhe të qeverisë për të cënuar edhe ligjin për drejtën e informimit, i cili u bën ndryshimet, nuk është se e kanë cënuar shumë, në aspektin teorik ligji vazhdon të mbetet i mirë, po në aspektin praktik. Po, po në aspektin praktik pushteti, të gjitha llojet e pushteteve, sidomos legjislativi dhe ekzekutive tentojnë ta shmangin detyrimin që kanë për të informuar qytetarin ose gazetarin. Kështu që është një rast i mirë për ta kryer këtë punë. Nga do ta kuptojmë ne nëse po shkohet në këtë drejtim? Në ditët e vazhdim, domethënë cili do të jetë, cila do të jetë lëvizja, artikulimi, fjalia, përmbajtja që mund të na tregoj që po shkojmë, domethënë ky mekanizëm po përdoret tani për të shkuar tek qëllimet e kontrollit, censurës të medias lirë, domethënë. Nëse duhet të do jetë një aksion. Nëse ne mund ta parashikojmë pak a shumë. Do të jetë një aksion holistik, siç thuhet në. Po prise aty ka, domethënë, edhe terminologjia e përdorur është për analizë. Nëse do bëjnë ligje, nëse do ngrenë struktura, sepse nëse jemi në kuadrin e komisionit, atë aksionin holistik. Po që se i bëjmë përkthimin fjalë për fjalë, strukturor do të thotë, holistik do të thotë strukturor, tërësor, domethënë shumë planësh, 5G. 5G. Edhe me shpejtësi të lartë, domethënë termi shpejtësi e lartë, full speed, domethënë mund të jetë një gjërat e nxituara gjithmonë kanë procese me shpejtësi mund të na çojnë, domethënë